Belin Kılliç i kërkon SPAK të hetoj tre momente të rëndësishme në dosjen e aferës së inceneratorit të Tiranës. Antari i kryesisë së rithemelimit thotë se SPAK ka harruar tre shkresa shumë të rëndësishme që të çojnë drejt bërjes me përgjegjësi penale të kryebashkiakut Erjon Veliaj. SPAK, me sa duket, ka harruar tre shkresa të rëndësishme. Komunikimin shkresor me Arbena Metajn, ku pronari faktik inceneratorit Tiranë Erjon Veliaj i kërkonte me këmbgulje Ministrit Financave miratimin e këti koncensioni. 2. Shkresa e muajt mars 2017, ku Erjon Veliaj në shkelje të ligjit për vetë qeverisjen vendore, pas një miratim nga Këshilli Bashkiak Tiran, miratoi koncensionin e plerave. 3. Aneksi numër 9 i kontratës koncensionare që daton në mars të vitit 2018, për mes së cilës Erjon Veliaj futi përfundimisht Bashkin Tiran, jo vetëm në një angazhim financiar për 30 vite, por gjithashtu i ngarkoj bashkis detyrimin për të asistuar dhe kontroluar koncensionarin. Ish deputeti i PD thot se prova e dytë ku SPAK duhet të jetoj janë shkresat e Damjan Gjiknurit, nga ku del se njësia vendore që duhet të monitoroj koncensionarin në teren është Bashkia Tiran. Momenti i dytë që duhet hetuar në këtë aferë është zbatimi i kontratës koncensionare. Këtu na vjen në ndihmë shkresa e Ministrit të Infrastrukturës në vitin 2018, Damjan Gjiknurit, daton kjo shkresë eksaktësisht në 12 mars 2018, e cila i drejtohet Bashkisë Tiranë duke i thënë: "Për sa më sipër, duke qënë se Bashkia Tiranë është monitoruesja në teren e kësaj kontrate, si njësia më e madhe vendore përfituese, kërkojmë që bashkë me letrën e angazhimit të na dërgoni dhe konfirmimet e situacioneve duke ndarë vlerën që duhet paguaj autoriteti kontraktor për llogari të Bashkisë Tiranë."